Nga shteti ma shumë se drejtësi ça të kërkoj? Vetëm drejtësi. Drejtësi sepse ai aty mendohet që mendohet ose nuk e kam akoma informacionin e plotë, sepse unë s'kam pas kohë të merrem me grumbullu informacion për këtë punë, kam qenë tu u marrë me çunin nëpër spital, po me sa kam ngju, aty ka ndodhur një grua dëshmitare okulare, moshë e thyme, që mund të dije ma shumë lidhje me ngjarje. Mund të ketë qenë 3, 5, 6, 7 çuna. Në fjalë këto dyja palët 6 deri në 7. Jo, ai djali i madh tha njonin e njoh me fytyrë, po jo si emër. Do të thonë nuk kam pas kontakte me ata çuna që të njihen në lagje. Do të thonë këto çunat që janë konfliktuar me çunat e mi janë pak më të spostu, që s'kam pas shumë njohësi njëri me tjetrin. Në deri diku me shpirtin tim apo ta bosi një marrëveshje më shpirtërore që nëse se do të shpëtohet çuni im do ta fal çdo unë atë. Tani ndryshojnë gjanat sepse nuk e di se ende vetë nuk jemi sigurt çfarë do ndodhë. Unë s'po them për gjak burr, se ndoshta funksionon ligji dhe s'ka nevojë me ndërhym.